Pas njoftimeve misterioze të Luiz Ejllit në Instagram, tani janë publikuar pamjet e para nga filmi ku ai dhe Kiara Tito do të jenë protagonistët kryesorë. Në këtë video çifti shfaqet duke lexuar pjesë nga skenari dhe duke bërë prova. Duket se xhirimet janë në fazë përgatitore dhe secila provë është e organizuar me kujdes për të sjellë performancë autentike nga Luizi dhe Kiara. Fansat kanë reaguar menjëherë në rrjetet sociale duke shprehur kureshtje dhe emocion për projektin, që duket se do të bëhet një nga filmat më të komentuar të showbizit shqiptar. Edhe pse titulli dhe ekipi realizues nuk janë bërë ende publik, pamjet e para tregojnë një bashkëpunim të ngrohtë dhe profesional mes çiftit, që premton të sjellë një histori të veçantë në ekran. Nga ana tjetër na duhet t'ju themi se Kiara e kishte paralajmëruar që muaj më parë këtë projekt dhe ishte Luizi ditët e fundit që e bëri që ky projekt të bëhej publik për fansat e tyre dhe të merrte formë. Me sa duket, Luizi dhe Kiara kanë punuar në heshtje për të sjellë një super projekt që do të gëzojë pa masë fansat. Por një gjë është e sigurt, çifti i njohur i showbizit do t'i mbajë fansat shumë të update-uar për çdo pjesë të filmit.